tërmeti që Rambram është një tërmet me magnitud 5.5 i shkallës Richter dhe intensitet në epicentër 7 deri në 8 ballë. Kuptohet që kur një tërmet është i kësaj magnitude, pasgoditjet shoqërore shoqërojnë këtë lloj tërmetesh, dhe këto pasgoditje do vazhdojnë edhe këtë ditë sotme, mund të vazhdojnë edhe me ditë të tëra, po kuptohet që ato do të jenë intensitetet e tyre ose madhësia e tyre do të jetë e vogël, dhe që do të ndihen vetëm në zonën epicentrale. E kuptoj. Edhe nuk do të kenë rrezik, nuk do të kenë rrezik për ose dëshmëri të madhe për zonën ose për territorin e vendit tonë. Ky tërmet është si tërmeti që ra në fund të gushtit në Itali, por ai është në një shkallë më të madhe, mbi 6 Richter, kurse ky është në një shkallë më të vogël, 5.5 Richter, kështu që edhe pasgoditjet janë më të vogla, por edhe koha e vazhdimit, domethënë periudha e zgjatjes së pasgoditjeve është në e vogël për arsye të shkallës magnitudës më të vogël se sa tërmeti i Italisë.